Brother Radio. Plot emocione është kjo kolon zanore e cila na zgjon jo pak, por momentet bukura që lidhen me fenomenin aktual, më të shndritshëm, më vezullues, më me interes të mbar publikut shqiptar, por edhe për tej kufive Big Brother. Jemi në Big Brother Radio këtu në Top Albana Radio, por edhe në My Music TV, edhe patjetër kjo orë e jona transmetimit nuk do të kishte kuptim që unë ta ndaja vetëm, por sonte kam një mik, një të ftuar tepër special, Gabriela Mezini. Thank you për ftesën. Mirëserde Gabriela. Dëgjom, të kanë mbetur nga futbolli, unë ta kam parë edhe herë tjetër në fakt, të kanë mbetur disa sjellje që të dallon direkt që ke luajtur futboll. Dukesh si në nxemja. Për shembull, ke ca gjëra sa gjeste? Po. Nxemin para ndeshjes? Po, është gjithkohës kështu. Jesht nga që edukata futbollit të vën në sa disiplina të ndryshme, edhe kam ngelur pak datë disiplina e fillimit. Para se të futesh në nxemjen, domethënë ndeshjen se kanë filluar akoma. Edhe kjo ishte pak ajo që mbeta mbrapa për këtë pjesën e nxemjes. Gjela të nxemjes, kalova të ndeshja. E hodhe një kështu, e bërë paralelizmin direkt si qeke sot, gati. Kështë jam gati për dhënë argumentet, ndoj të arsye që si kam dhënë më para, edhe mendoj që t'i jap tash ato që kam parë në të vërtetë, edhe si mendoj unë deri tani. Perfekte, sepse kemi një orë, edhe ti ke gjithë kohën e botës. Unë maksimumi të bëj ndonjë pyetje të vogël, e pjesa tjetër është gjithë ajo që të flasësh. Të falenderojmë. Po mirë, si po shkojnë? Dëgjom, historia Big Brotherit ka treguar që ai është vërtet një fenomen që të ndryshon jetën. Qoftë për mirë për keq, nuk ka rëndësi, jeta jote ndryshon nga ajo pikë, domethënë merr një kthesë tjetër të paparashikueshme. Dhe ata që nuk kanë qëndruar shumë, është e çuditshme se si ka një jetëgjatësi shumë të madhe më pas në publik. Mendoj që është ajo çfarë jep ti më pas, nuk është vetëm çfarë dhe brenda. Edhe po e vëre edhe tek ti këtë. Ke patur një aktivitet shumë të madh këtë kohë. Sidomos është shumë e vërtet pjesa që aty brenda qëndrova pak, por personalisht ishte kohë e gjatë, por as e shkurtër. Domethënë, unë mendoja të rija edhe pak më gjatë, por që edhe Kasandita ishte shumë mirë për mua. Fakti që kur dola, siç po thoni edhe u bëra më aktiv, ishte pjesa e qenurit, sepse aty brenda doja të isha pak vetvjeta siç jam në realitet, edhe nuk i tregova këtë pjesën, nuk dola në ndeshje, sepse ndeshja unë do të dal kur të jem gati. Aty mendo u të roqa, edhe momenti për të qenë gati sikur po ndjeta që kam dalë këtu jashtë. Tash po i shoh gjërat si kanë funksionuar në të vërtetë edhe mënyrën se si njerëzit i kanë njerëzit e kuptonin më qartë pjesën e të qenë aty brenda. Unë u të rroqa, të shi mendoj që nga të që mësova dhe po të gjithë gjatë rrugës, jam gati, të ashtu, gati për jashtë, për brënda. Por nuk i dihet gur, por me gjitha të rëndësishme, shiko, brënda futesh që më pas jashtë të ndërtosh të sa gjëra, edhe ta shtrish edhe më shumë, ose kur ti e gati për më shumë fam, për më shumë zhurmë, ajo është, nëse ti e ndjen veten gati për jashtë, atëherë ke zgjidhur një gjë shumë të mirë të vetes. Por të shikoj, të kam parë edhe herë të tjera, shumë në qef, shumë chill, shumë gallat, shumë të gatshëm, shumë të freskët. Nuk e ke marrë fare me stres këtë pjesën e daljes, mos kjo, mos ajo? Jo, sepse edhe fakti që unë hyra aty brenda, hyra të tregoj këtë lloj gjendje siç po më tregoni edhe ju siç jam jashtë. Por aty, momenti kamerave gjëra u nguta pak, u të rroqa për faktin se mos dal, si do dal jashtë, si do ashtu. Kurse këtu jashtë unë kështu jam, edhe thjesht gjëja që më ka ngelur peng aty brenda është që se nuk tregova si që jam jashtë ima aty brenda, po u mundova të jem pak më shumë se ç'duhet, tregova të çuar me edukatë dhe çuar. Po pra, më shumë zotërisë ç'duhet, po ç'kishte ti, vjen nga disiplina ti, nuk ke faj. Pikërisht. Mirë, dy futbollistë ishit ju aty, njëri doli ashtu si doli, ti dole më mirë se ç'duhet. Edhe pse për ju futbollistët zakonisht ka një linjë mendimi, vërtetuat që jeni goxha të ndryshëm. Është normale, sepse futbolli në vërtetë mund të qesh futbollist, po ke portier, mbrojtës, po shoqëror të mos, edhe secili ka rolin e vet. Ashtu ka edhe edhe janë të ndryshëm. Ka dhe rolin e vet në jetë. Mirë, ne ndërkthehemi së bashku vetëm pas pak në bisedën tonë, por unë dua të ndaj me ju dy oferta për gjatë muajit shkurt nga EasyPay, platforma e parë pagesave online në Shqipëri që nga viti 2010. Oferta e parë është e dedikuar për klientët e rinj të aplikacionit EasyPay, më konkretisht të gjithë përdoruesit e rinj të platformës EasyPay, të cilët e përfundojnë me sukses regjistrimin e tyre dhe për këtë mjafton vetëm që të shkarkojnë aplikacionin nga App Store ose Play Store. Dhe më pas të kryejnë pagesën
adresa me vler plus 10.000 lek. EasyPay ju dhuron 500 lek në llogarinë e tyre të re elektronike. Kjo ofertë zgjat deri më datën 14 shkur. Do flasim edhe për 14 shkurtin. Ndaj nxitoni, tani pjesë kësaj platforme që më pas do të shijoni lehtësinë e kryerjes së të gjitha detyrimeve tuaja nga kudo që ndodheni. Në aplikacion gjenden pagesa për më shumë se 60 shërbime, ndër të cilat pagesa për faturat e utiliteteve, gjobave, kopshtet e çerdhet, kursin e këmbimit, pagesat e digital dhe shumë të tjera. Gjithashtu njoftimi i dytë nga EasyPay dedikohet një shtyrje të afatit për ofertën e dërgesave të parave nga Shqipëria kudo në botë nëpërmjet partneriteti disa vjeçar që EasyPay ka me Ria Money Transfer, kompaninë botë më të kompaninë dytë më të madhe në botë për transferta të parave kudo. Dhe për gjatë muajit shkurt do të vijoni të dërgoni para nga Shqipëria kudo në botë, në Itali, Gjermani, Angli, Greqi e të tjerë 30% më lirë me transfertën tuaj të parë nëse jeni klient të rinë, dhe 20% më lirë nëse riktheheni në EasyPay dhe Ria. Për të mësuar më shumë rreth ofertës të dërgesave të parave nga Shqipëria, jeni të ftuar të vizitoni çdo pikë EasyPay Ria kudo në Shqipëri ose në kanalet zyrtare online. EasyPay, më shumë dashuri për ju. Riktheme me Gabrielen vetëm pas pak një shkëputje shumë e shkurtër publicitar për diskutuar më tepër rreth lojës banorëve, disa sondazhe që kemi realizuar etj etj etj. Shkëputjet i kemi shumë të vogla, duke qenë se duam të japim kohën dhe rëndësinë e duhur programit. Nga ana tjetër, këtë muaj dashuria nuk njeh kufi, ashtu si uljet në Max Optica deri në 60% ulje në të gjithë koleksionin e syzeve të diellit dhe skeleteve optike. Për atë që vlen sa gjithë bota për ty, dhuron një model nga markat e mirënjohura Gucci, Ray-Ban, Prada, Shopart, Tom Ford, Saint Laurent dhe shumë të tjera. Nxitoni të përfitoni këtë super ofertë deri më datë 29 shkurt në të gjithë rrjetin e dyqaneve Max Optica dhe online. Max Optica, Max Your Vision. E ndërkohë do të kemi tani mundësinë për të vendosur sondazhin që kemi përzgjedhur sot dhe që votuesit në Top Albana Radio kanë dhënë opinionin e tyre. A mendoni se Sara dhe Bardhi kanë hijezuar Meritonin dhe Ilnisën si çift? 71% e publikut janë përgjigjur po, 20% janë përgjigjur jo, edhe nuk e di 9% se më kështë zënë. Mund të shohësh sondajin, Gabriele? Tani, Ilnisa dhe Meritoni u martuan, po bën gjitha të zhurmë, gjitha të skenë, gjitha të momentë. Por nga ana tjetër publiku ende mendon që Sara dhe Bardhi e kanë hjezuar. Spendoj se Sara dhe Bardhi kanë hjezuar, po mendoj për faktin Ilnisa dhe Meritoni, po të shivja dhe dje për shumë, mendoj se aty Meritoni e kanë vërë një pozitë, kanë ngarkuar më shumë se ç'duhet, sepse Meritoni si kur po e shtynë drejt asaj gjëje. Edhe dje po të shivja kur ishte momenti asaj, Meritoni U dukte pak shumë i tërhequr dhe kështu, dhe faktin çfarë po ndodh. Edhe kam thënë edhe më përpara pjesën e Meritonit, që Meritoni mendoj se është diçka deri diku te një lojë, ndërsa ti Ilnisa nuk di ta them të saktë që është lojë apo është e vërtetë. Ua, ti beson se Ilnisa mund të ketë ndjesi të vërteta? Prandaj po them deri diku mendoj, sepse isha aty brenda dhe shija diçka. Kurse te Meritoni jo, e nisi si lojë edhe po e luan. Po thjesht kjo gjë e ngarkoj pak më shumë se ç'duhet. E ke parasysh ato lojrat që përfundojnë në martesë, ë? E nisin kështu si gallat? Po mendoj që dhe Meritoni me këtë që ndodhi tash, thjesht tregon atë burrërinë që ka, sepse e njoh Meritonin deri diku edhe më parë. Është një nga ato personat që ka një karakteristikë shumë të fortë që nuk bën brapa. Edhe kjo gjë për shembull aty brenda, unë e favorizoj në pjesën e lojtarit si Meriton. Dëgjoj, ngjeci tani aty, nuk ka çfarë bën brapa, se do dal shumë keq në publik. Atë nuk e di, të them të drejtën, mendoj se Meritoni e bëri dhe do shkoj përpara, do luftoj për atë që ka bër. Ndërsa lojtarët tjerë për shembull që janë aty brenda, po ngujojnë shumë ti bën ti marrin përsipër këto gjëra, për shembull si rasti Romeos, po shtyhet, po e shtyn, mendoj unë që për Heidin. Për Heidin vet po mundohet, po sigur së të rejsh ajo gjëja, shtyje të rish. Nuk po arrin aty ku do. Edhe për shumë Romeo më duket një lojtar aty brenda, po merr shumë vëmendje, shumë kështu, po që nuk po duket lojtar i vendosur. Gjërat që ka i ka si të stisura, sikur të menduar më përpara, me disa llafe, po lidh dhe po mban atë lojën aty, nuk është aq i fortë sa është më. Ndërkohë vendosim një video të Romeos që është duke luajtur me Lisin. Nga java e kaluar së flasim pak edhe për ty, por ta marrim një herë në konsiderat çfarë po bëjnë këta këto ditët e fundit, sepse ti një mirë kur i ke njohur nga afër, perceptimi është shumë ndryshe. Opinionin për Meritonin, për Romeon, tash që i kam parë brenda, po shoh edhe këtu jashtë dhe po mendoj atë gjën që duhet thënë saktësisht.
Mm-hmm. Pavarësisht se mendimet tu janë komplet të ndryshme nga ato që mendoj unë që kam parë aty brenda. Patjetër, ajote është më prekshme dhe më subjektive. Ne jemi pak më objektiv në atë që shohim, sepse nuk na transmeton ndoshta ato emocion që ke kur e shikon diçka nga afër. Ndërkohë ishte videoja ku shfaqej Romeo. Ja, një sekond. Ja, jemi këtu, kur luan me Lisin. Pra ata bën një plan. E di çaj e diamë. E di çaj e diamë. Luft me shpata karton. Luft me shpata kartoni. Si luft me shpata kartoni. Një sekond. Qet, vetëm pak më. Luft me shpata kartoni. Ka çaj e ti. Ti s'ke këllçje. E di që s'ke këllçje apo jo? S'kam un këllçje. E di s'ke aktori frikshëm. Kush është aktori frikshëm? Ti je. Unë jam aktori frikshëm. Si që kam aktori frikshëm. Po jo mund të nuk është. Dëgjon janë shprehje, janë thënë për dalë. Përfitilin për tyre. Edhe po i përdorin në informacion pra. Deri Frankut që të dëgjoj dera, deri Samari që të dëgjoj Gomari. Jam gjatë. Mm-hmm. Ishte ky moment. Domethënë si e shikon, të duket në një lojë e lezetshme, në një strategji kjo që i hedhin fjalët për të dëgjuar të tjerët apo do ishte më mirë sikur të dilte ballë për ballë secilit edhe t'ju ajepte opinionet. Prandaj po them pjesën që Romeo ka këto lojra të cajuara të menduar përpara, edhe që kur ka hyrë për shembull bëri të tërishte pak të Lisën sepse Lisi ishte ai që mund të tërishte më kollaj, që të shfrytëzonte këto lojra që kishte menduar, mendoi nga jashtë. Ndërsa këto pjesën tashi që përmendte gjërat për të dëgjuar dikush larg, kjo më duket një gjë që unë zota bëj asnjëherë, sepse nëse ti je vërtet edhe do të marrësh atë që ti mendon të marrësh, që ti je lider, do të shkosh t'ia thuash secilit në sy ose ti marrësh vesh atë rrugë gjitha, ti fillosh debatin. Ndryshe s'ka, pa debat nuk ka gjë. E ke kuptuar vonë më duket. Vonë, po unë këtë prisa, sepse 2-3 debate që bëra i bëra me argumenta. Kjo është gjëja më saktë që do të bëra ti brenda. Ti edhe nga larg nuk mendoj se është saktë. Ti dhe Olsi Byllyku, për të bërë kështu një paralelizëm, a mendon që patët kohën, do më thënë, mendon që publiku ju dha kohën e duhur, ose kohën e nevojshme për të treguar 100% vetën tuaj, apo jeni nga të raste që kishit patur dhe pak nevoj për pak kohë për të sjell vetën atë këndë që ju mendoni që vleni? Për vetën ti më mendoj që më dha kohë, kalova dy eliminime, thjeshtë ashi që mendoj që isha gati këtë javë të vazhdoja çdo gjë, sepse kisha vazhduar, mendoj që javën e fundit vazhdova, u lirova, edhe pjesa kur filloi primi te nominimet nuk u përmendë emrin, do të thotë që te shtëpia kisha krijuar një përshtypje tjetër dhe kisha vënë një lloj autoriteti deri diku, sepse asnjë nga banorët nuk më mendonte që do dilja unë. Përsa i përket Olçit, bëri atë që bëra unë javën e parë, edhe spati kohë fare. Që ajo mendoj se penalizoi Olcin. Po, ishte edhe pak më vonë në hyrje, është më tepër që loja ka vazhduar të bëhet edhe më intriguese dhe më e vështirë, secili lufton për ca minuta në prime dhe për çdo gjë, kështu që publiku është nuk të fal në këtë. Shumë vërtet, po mendoj se edhe Olci aty brenda do të bënte akoma më shumë për faktin se ai njihte njerëzin. Njihte shumë banor nga ato aty. Ti kishe ndonjë që njihje aty? Unë s'njih asnjë përveç Drinit që e bëra aty brenda, edhe se vajzat që ndrova shumë që u bë si mit në Ledionës. Ndërsa banorët e tjerë nuk njihen asnjë. Që u bë si mit. Na ndalon një çik këtu. Patjetër. Na ndalon një çik këtu, na e mbaj pak këtu. Ti ke treguar që për Ledionën mund të kishit një misi shumë të mirë. Patjetër që asnjëri prej jush nuk deklaroi në asnjë moment që mund të ishit gati, ndoshta për diçka tjetër, por siç është tashmë e traditës, kur një djalë dhe një vajzë pak më bërë në shtëpisë si Big Brother, fillojnë të shndrojnë dhe të kalojnë kohë së bashku apo ta mbështesin njëri tjetrin në një formë, publiku ka një tendencë se do të shohë çift. Ti si e shikoje veten raport me vajzat në përgjithësi aty brenda, se njëta gjë ndodhi edhe me Sarën dhe më pas me Ledionën? Me Ledionën e kam thënë dhe e kam përsëritur disa herë që ishte thjesht një shoqëri ose miqësi në marrëdhënie shoqërore. Po të kalon sepse... një muaj, Gabriela, të rrinit, se kështu nisën njerëzit. Pasi që ndeta 3 javë, po që mendoj prapë aty do rria. Sa do që të rria, do rria aty. Thjesht më duket shumë personalitet, shumë karakter i fortë edhe për këtë po e mbështesja. Ah, okay. Edhe diçka që diskutoja thjesht për lojën, edhe për gjëra që do të bënte më sakt ose për e njëjtë gjë nga ana e saj më tregonte çfarë të bëja më sakt. E kuptoj. Një prandaj thashë, edhe një kur dy njerëz e fillojnë mbështesin njëri tjetrin, është dhe kjo tendenca. Aty është bër një luftë shiftesh, e cila herë tërhiqet, herë shkëputet, herë rrëmben vëmendje, herë ikën nga vëmendja, domethënë është bër si një strategji konkrete të paturit të një marrëdhënieje që për hir të së vërtetës, edhe pse është një formulë tashmë e shitur, vazhdon blihet nga publiku dhe vazhdon shet. Goxha mirë. Kemi tre çifte, le të themi, janë konkret, po në ato ujra janë. Tani Sara dhe Bardhi janë, se kanë bërë puçi puçi, janë futur e momente romantike pafund,
nga ana tjetër Elisa dhe nga ana tjetër Donaldi. Të mendoj sepse ato janë akoma me atë mendin që me, duke realizuar këtë marrëdhënie, ato nga publiku mund të marrin diçka, siç po e themi që publiku akoma e blen këtë gjë. Por që për mendimin tim janë gjitha momentale aty brenda dhe të sajuara brenda lojës. As tek ben... Sara dhe Bardi nuk beson? Jo, sidomos ta ajo lloj marrëdhënie nuk besoj fare, për faktin se sepse pata me Sara pata një komunikim, një debat diçka të tillë, edhe kuptova çfarë karakteri është, kështu që nuk e mendoj fare reale. Si është sipas teje? Një karakter shumë e shtisur që për lojën mund të bëj gjithçka aty brenda. Po hyra e Endrik Bebës si ish i fejuar i saj. Endriku i cili tashmë është baba i një fëmije prit një tjetër, është i martuar, ka ndërtuar jetën, por që në hyrjet e tij u duk sikur trazuan shumë ujrat, ai e përmendi direkt, ndërkohë sot Sara ka folur se ata kanë qenë të fejuar, i ka dedikuar dhe një këngë të tjera të tjera. Si e shikon këtë në raport me Bardhin? A është ty do të pëlqente nëse ti do të ishe lidhur me një vajzë? Edhe të vinte eksi i saj edhe të kishte këto, se në ca momente duke sikur më falë, sikur Sara po tentonte ta puste me zor, domethënë duke qenë sa i po shikonte. Thjesht hyrja e Endrikut aty brenda, sa i përket ti, nuk ka lidhje fare me pjesën e Sarës. Ai ka hyrë për të bërë lojën e vet edhe kështu. Sara është ajo që prap hyrja e tij po përfiton, në çdo momentin që e pa, mënyra që kimi edhe këto si reagoi, ishte që okay, tash mund të luaj edhe pak më shumë me këtë pjesë. Pjesën e Endrikut, mënyra si do reagoi edhe kështu. Edhe që bëri këtë pjesën tregoi historinë që ka pasur përpara gjëra të tilla për të bërë sa më shumë kurioze aty brenda. Ti je në vend të Bardhit, si të ndjehesha? Prandaj si isha mund të Bardhit, ndoshta mund të isha. Edhe nuk doja të isha këtë gjë. Ndërsa se e prisje që mund të ta bënte një gjë të tillë. Po prandaj po të shpjegoj që e kuptova karakterin e Sarës, si për luan mund të bëj diçka, edhe as nuk mendova dy herë fare për këtë lloj gjëje që ta njeha më shumë ose gjëra të tilla. Ndërsa për Bardhin mendoj që inshallah tash po del pak më shumë loj, sepse është një djalë shumë i mirë, pozitiv, i ka të vetat, duhet dalë më shumë loj. Jo të duket sikur Sara po të rish Bardhin në çdo vend të shtëpisë ku shkon, sepse kështu ishte atje. Debatet që bënte Bardhi, hynte Sara, i bënte Sara të gjitha. Çdo gjë, thjesht Bardhi ishte si hija e Sarës. Që mendoj të ndryshoi Bardhi. Ka fituar një të vetë ndjerësh si dilet më përballë. Po këtë po me një eks edhe me një dëtashëm i është hakërryer edhe Ilnisës edhe kujdo që i del para. Është momenti Bardhit të dalit, marrë situatën në kontrol dhe të rëgoj që nuk është që urtës duhet edhe ta të rëqi pak Sarën. Sepse Sara këtë do bëjt deri në momentin që do jetë ati duke luetër lojën e vetë. Ose ndoshta mund të bëjt diçka tjetër, mund... E mendoj shumë të vështirë Sara, edhe mund të bëj gjithçka aty brenda. Mirë, ne pas fakt do të flasim edhe për hyrjen tënde ose më saktë për ftesën tënde në Big Brother, që pa ka qenë një histori mjaft e lezetshme. E di, kështu që do ta ndash me publikun, por vetëm pas fakt sepse kemi shkëputje publicitare. E janë në platformën më të dashur televizive Digital Bear GTO me programet që ti gjithmonë dëshiron. Sporte, filma, show e spektakël, të gjitha bashkë përfiton me ofertë në çdo abonim 12 mujor gjatë gjithë muajit shkurt. Dhe ky është vetëm fillimi në 20 vjet digital. Mirë, ndërkohë që na bën gati disa video të tjera për sa i përket Bigut, Gabriele, siç po thoja, ti ke patur një histori të lezetshme të hyrjes tënde në Big Brother. Ishe ku ishe bërë çfarë bërë për Big Brother? Shumë vërtet kjo. Kemi qenë në një grup mish që jemi gjithkohës bashkë që të vegjël, kështu lindi rastisi me humbi celulari për një ca ditë. Ku ishe? Ishim me këto mish në pushime. Ku? Një grup i madh. Në Shqipëri? Jo, në Greqi. Edhe gjatë tyre 3-4 ditëve që s'kisha celularin. Ishte një lloj humori shumë i madh, vetëm qeshura gjëra. Moment që mora celularin, ra gjithë pjesa e kësaj harmonisë direkt nëpër celular të gjithë. Dhe kështu lindi ideja që ti jepo për bravo, ti jepo për bravo. Dhe një moment tjetër pastaj mbas sa kohësh në New York, po me të njëjtit miq, 2-3 miq aty filloi jo Big Brother, Big Brother. Ngjetëm pak që kisha pirë 2-3 gota, edhe i dhash fjalën që nëse vjen ftesa shkoj. Ço bëre ti, nënshkrove ndaj një gjë? E nënshkrova po, me lapsa dhe me letër. Jo, ishte thjesht Big Brother, por aty kemi vende të tjera, nuk dalin në tavolinë. Kujdes ferët e tjera. Edhe pastaj tregova atë që e mbaj laf, kështu që shkova. E mbajte, bravo. Mbajte laf. Kështu të ndodh në çdo dimension jete? Varet, apo varet, varet. I bën dredi plumbit ndonjëherë. Pavarësisht çdo gjëje, diçka që më pëlqen, e vë edhe si tip basti, kështu që
Po kur të pëlqej që të më shtynë më shumë ta bëja të ta arrij më kollaj. I vendos në tavolinë. Po. Si pjesa e kësaj. Ja që edhe shefi më kishte të shkoja, edhe bëra pak të vështirin që jo nëse më vjeftes, kështu që erdhi ftesa. Ja shëndodhi, e manifestova në një formë në të shoqëria, opa. Okej, kemi tani një moment tjetër, shohim Romeon, siç i thotë ide Romeo. I cili na shpash. Unë dua me mua, dua ta dua të kursej pak. Ç'a? Dua të kursej se nuk e ke forcën, Kështu që po vazhdo me shumë, mund edhe mos thjesht të shpik. Ik, merr gësilla dhe hajde. Ku është? Merr gësilla dhe hajde. Unë kam aq këllçe. Ç'a ke? Po pra, ç'a bëre kjo fjala këllçe tani si më vërtet. Ç'a ishte te skenografia? Ç'a ishte se unë që s'mar vesh nga kjo punë? Mos e bëj, ta shpjegoj unë sot. Ç'ar ishte ajo? Po ç'a ishte? Ai fjala është albi. Bali. Po si ka ti nuk e kam usa në kamës të mu? Po, po, që të fati? Romeo, unë jam okej, ti po ikë, unë jam okej. Romeo, bëlla me ty si sa vlemë. Ikë se i trëmur, ikë si lotë e pedagogit dhe ajde. Hyrja e Gracianos. Kur të duha? Ka të razuar shumë ujra. Graciano një djarë që e nje televizionin, e nje kamerën, e nje publikun, dhe e nje mirë edhe formatin se ka për herë të dytë. Sidomos të pjesa Romeos, në moment që hyrë Graciano, nuk e di po pash diçka që ndryshoi te Romeo, mu duk pak si i trëmbur sepse Graciano sa erdhi, filloi duke luftuar edhe gjëra të tilla aty brenda me të tër, Romeo kundërvu direkt edhe aty brenda mora vesh që këta njihen më përpara dhe njihen se nëpër korridoret e topit. Po, përveç kësaj edhe kishin thënë njëri tjetër kur të futemi aty do kalojmë shumë bukur. Edhe pastaj mbas tyre debateve filluan ca lloj ofendimesh midis njëri tjetrit që për mua nëse arrin ti thuash dikujt shok, nuk mund ta krasosh më të dhe lafës që dhe aty brënda. Prandaj, Romeo mu duk pak i trëmbur më me që Yuri Graciano aty brënda. Romeo është një aktor shumë i bukur, por për pjesën që vetëm thot ma ajtë dhe flasim bashk, ka dhe flasim bashk, për vetë nuk e bën këtë gjë. Thjesht ka atë që kështë që të mërzitë, shkon që të ndimoj. Kjo mu duket shumë e shtisur, i shkon gjithë dhe momente që janë vështira, a dhe flasim bashk, a dhe flasim bashk, edhe kjo ka bërë që të reqit dhe femrat mbrapa. Siç po del gjithë ndeshja Romeo. Bravo. Po thua. Pa, sipas teje, ka të vërtet Romeo këtë tendencën dhe qasjen ndaj ndihmesës, le të themi, të kujdo si çdo të ndihmon të meritonin, siç ka ndihmuar vajza, siç ka ndihmuar, apo e ka siç to, apo ka frikë nga përballja, paktën siç tha Ivi që nuk ke kollë. Janë gjëra të shtisura. Nuk mendoj se ka këtë gjë. Ndërsa me meritonin, mendoj se deri diku Romeo meritonin e di që në thoj za forcën e meritonit ose atë që mund të bëj meritoni dhe mundohet t'i mbaj afër. Njëtën gjë ka bërë edhe me mua, për shembull, mundon të më thosh ti, "Hë bro, hë bro, bro." Dhe në 2-3 herë ku patë një debate të vogla për shembull, thjesht e kalon dhe me këtë gjë. Unë i thoja një që shtes, ai mundon të ta kalon të këtë gjë për faktin se nuk e dinte vetë të përballet si mund të dilte, kështu që e kalonte okay, me gjëra të shtisura. Ka frikë nga përballjet, po thua, në një formë. Prandaj edhe te prami fundit, kur u bë biseda që nuk po ka grupa aty brenda. Duket se ata o arbi o ori e tha që duhet të fillojnë këtë gjëra, dhe shumë e vërtet sepse në momentin që ti mendon se je i fortë ose je lider, nuk mund të jesh lider duke mbajtur mirë me të gjithë. Jo, lider do të thotë që ti tërheqësh dhe vendimet e tua të jenë le të themi një formë urdhri me dëshirë përkundrejt atyre që të ndjekin. Po, nuk mund të rish me të tërë mirë, kështu që mendoj tash, Romeo, ka këto vajzat, okay, mund të marrin vajzat dalin vetë të bëj grupin e vet. Po që mendoj duke pasë vajzat mbrapa nuk mund bësh një grup fort. Po që do ndodhi brenda një kohe të shkurtër deri javës që vjen mendoj se do ndahen edhe këto grupet. Sipas teje, a ka gjasa për aleanca të mira aty brenda? Pra dy më mirë se një. Për shembull siç është Romeo me Lisin ose Gazi me Julin, që dukshëm kanë raporte të mira me njëri tjetrin, por është ose edhe Meri me Ilnisën. Do janë këto mendoj mund të jenë mini aleanca, që të bëjnë aleanca tamam do të jenë bashkosh 3-4 lojtarë dhe të jenë me një mendje, të arrisin deri diku që të kenë ca synime për të vazhduar në thojza kundërshtarin tjetër ta luftojnë deri diku. Kështu që nuk i shoh akoma ato aleanca, të janë thjesht mini, shkon Romeo mendoj se përdor këtë Lisin për këto lojrat, siç e thash edhe më parë, ndërsa Gazi pra ka më shumë përdorim. Përdorim se sa aleanca tamam që të përfitojnë të dy bashkë nga grupi rival. Nga ajo që ndërsa po përfitojnë. Gazin me Julin, Gazin e shoh te pjesa që Gazi mund të futet në çdo mohabet sepse më ndoi shumë të përgatitur. E shikon të rrezikuar këtë javë Gazi nga nominimi? Shumë të rrezikuar, dhe kam thënë që Gazi mund të jetë edhe personi që mund të lë shpinë këtë javë, por Gazi në të njëjtën mënyrë si Romeo me Lisin ka përdorur nga Juli, sepse Gazi kur futet në mohabet edhe
në ato arsyetimet që jep, mendoj se ka shumë të sakta edhe me dije, me argumenta. Ndërsa Juli, kur fillon gazit që del në këtë lloj situate, fillon me atë arrogancën e vet, ta ndroj muhabetin, sepse nuk është i përgatitur për ato. Ose me humorin e tij, domethënë. E devion. Old school Julin, edhe për ato humore që nisi që kur filloi Big Brotheri. Old school, çfarë thuash? Old school në mënyrën e të bërit të gjërave aty brenda që nga shaka të shumë të vjetra që nuk bën për qeshur shumë njerëz aty. Ai ka menduar këto që nga jashtë do shkoj të bëj mënyrën siç ka bërë Babaxhani, por që ka dalë shumë aty brenda duket që nuk është mirë fare. Okej. Okay. Sepse në moment që ti i pushon të gjithë, tregon diçka, nuk ka reagim brava, do të thotë që nuk është mirë. Do të thotë qeshni. Mbarove, okay, qeshni tani. Mirë, kemi një moment tjetër gazin shojmë. Duke mbështymin që është në një bisedë me Julin. Si Roza është ambicioze dhe do ta bëj këtë gjë. Ah, okay. Faktorizon Rozën si lojtare avajt më e fortë aty brenda. Të themi të është lojtare nga fermat më e fortë është Roza. Se lund me gjithë sot fare. Gabriele, s'ke këto të mendova ndonjë, pse se mendova ndonjëherë të kishit diçka me Rozën te. S'ke me parë Rozën dhe Rozën. Vini dhe u jor binjak të shkonit. Se mendova sepse Roza s'ke me lexuar. Nuk duket aty brenda një tip. Nuk do të tjera. S'po jep të asnjë gjë. Qofse Roza ka thënë është vetëm java fundit që ka bër këto konflikte, këto debatet që ka bër, ndërsa isha aty Roza ishte asnjë gjë. Tash për ty un. Pikërisht po. Edhe nuk të dha asnjë lloj sensacioni. Jo që s'm dha, po thjesht nuk është nga do preferencat e mia ose s'kishim lidhje fare me njëri tjetrin në mënyrë që kur e shija, ke përsosur njeriu ka ca lloj bariera se në kokë, ë? Qëllime se ishte ku sa të rrota nuk shifshë. Po gabim bëreti se bota ecën para duke mos i parë këto që thua ti. Jo, është vërtet, po unë jam ato persona që nuk mund të bëj një gjë aty brenda sa për loj. Çdo gjë që bëj që të dali diku. Aty nuk ndjeva asnjë gjë që të bëj që kishte një vlerë, kështu që nuk e bëra. O Gabriela, po ky muhabeti tualetit se plas si egla, zgjohet e ngryset e gdhihet e marrose duke përmendur tualetin. Kaq keq është? Tualetet nuk ose ishin dash keq, por pjesa e lavanderisë edhe këto ishte shumë keq. Për ky vit duket që ka shumë rrëmuj, më sa shohim ne. Çfarë? Për faktin se ka shumë njerëz këtë vit, edhe nuk janë, sidomos te pjesa e vajzave nuk kishin të përgjeshme fare për ato pjesën personale. Shumë herë për shembull unë nuk shkoja fare te pjesa, thjesht kisha atë gocën që të lutem i thoja mund të mbësh te ose kur laja diçka, thjesht mos i them mbrapsht. Sepse mendoj vajzat nuk ishin shumë të përgjeshme. Kush ishte për shembull më rrëmuja xhia, edhe më e pastra? Nuk mund t'i ndaj. Sepse më duken gjitha njësoj. Ah, nuk kishte njëra që ishte shumë mirë. Ose kurse ambienti përbashkët. Në atë mënyrë do të thotë gjitha vajzat shkojnë dhe mund dalësh në këtë lloj opinioni. Mirë, po nga afër, sepse duhet marrim parasysh këtë video, tani po na xhojnë nga gjithë Shqipëria, por që këtë video kur të dalë, do ta shohin nga gjithë ndeve, nuk rastisht të gjithë të shohin nëpër rrugë, por vetëm nga Instagrami për shembull. Kush ishte vajza më seksi brenda? Mendoj se Arta deri diku ishte ajo që ishte si më kompletuar. E ke parë atë video në pishin? Po, e kam parë gjithë, e kam parë live, s'ka nëve. U, ke shënë të aty? Jo, Artën, thëmë, e kam parë live. A, ke parë live në rastet e tjera, jo, nga që po themë se video në pishin nësë është bërë shumë e famshme, është bërë famshme që ishte patë brëndshme. E kam parë. Po, gocët e Kosovës, të duka në real në atët të tyren? Arta, për shumë, është një person totalisht real aty brënda. Edhe nga mendimet, edhe nga argumentat që jep. Edhe ka filluar të jetë edhe shumë më e fortë, i vlejti koha. Ose pse? Edhe takimi me anën. Ajo e ka vetë pjesën që duhet shpërthej tashi dhe shpërthej momentin e duhur. Që tashi ajo është, mendoj se ajo është nga personat aty brenda më vetvetja, edhe që tashi ka dalë edhe do e mbaj lojën e vet. E bukur. Mirë, do të rikthehemi vetëm pas pak. Gabriele vazhdon të mpre shpatën për të tjera diskutime. Gati. Për të tëra e për të bëra. Rikthehemi vetëm pas pak. Jeni me mua Albanën, Dixhan Kloe, Alisi nga ana tjetër i cili na ndihmon me videot, me sondazhet dhe me çdo gjë tjetër. Shndroni në valët e Top Albani Radios dhe në My Music TV. Ju prezantoj me Love Club, aty ku bukuria përputhet me natyralen. Risi tashmë prej më shumë se një viti në tregun shqiptar, Love ju prezanton produktet e rutinës që janë të përshtatshme për të gjitha tipet e lëkurës. Ndryshimi në lëkurën tuaj do ta vëni re vetëm
brenda pak ditësh, qoftë në zhdukje në akne, reduktimin e njollave në lëkurë apo shkëlqimin e pakrahasueshëm nga ekstrakti i lajçi, i cili ka priardhje nga Kina Jugore, ku më pas se përpunoi në Gjermani ku edhe kontrollohet e certifikohet përpara se të mbërrijë në Shqipëri. Së fundi e gjem dhe në paketime mini 10 ml. Gjatë muajit shkurt Luft do të prezantoj dy produktet më të reja, Hair Perfume dhe Body Mist. Ne krenohemi se jemi brendi i parë në Shqipëri i cili prodhon produkte në ekstraktin e antioksidantit më të fuqishëm në botë. A jeni gati për transformimin e ëndrave? Ndjeje forcën organike të natyrës në lëkurën tënde vetëm me Luv. Mirë, Gabriela, duke e parë lojën tani më nga jashtë me një freski shumë të madhe nga ekrani, nga pyetjet nga publiku, nga panelet, çfarë do t'i sugjeroje atyre që janë brenda sipas opinionit të optikës tënde? Thjesht i shpreha edhe më parë për shkak të një ato persona që kanë shkuar me mënyrë loje për të bërë lojë i kanë përgatitur më përpara. Për mendimin tim do bien deri diku do bien shumë shpejt si persona sepse aty do fillojnë edhe debatet, grupet siç po shpreha edhe më parë. Kështu që do ngelin dhe kjo pjesa do bien, se ndoshta mund të ketë edhe nga ata persona që do ndarë me njëri tjetrin, kështu që i kanë bërë lojrat bashkë, do ngelin edhe do filloj ajo pastaj nuk do kenë se çfarë të thonë më te pjesa e këtyre lojrave të shtisur. Aty pastaj do dali që kush është i vërtet. Edhe kush është më kush të duket më fake aty nga lojtarët? Që nga ekrani tani shej ke parë ti thua, "Ua, si bën?" Se ti mund ta kesh ndjerën energji për shkakun, mund të jetë një këmbëvështrim, normalisht subjektiv. Romeo i nisa deri diku. Dhe Juli. Kto janë ato personat që më duken më jo të vërteta aty brenda ose fake? Ndoshta janë dhe më lojtarë, ç'është e vërteta. Pikërisht këto thash më parë që me lojrat e tyre nuk ka se do të dalin deri aty ku të mendojnë ato. Kur të fillojnë pjesa pastaj që do bëhet loja më e nxehtë. Mendoj se po më të vërtetët këto debatet e vajzave për shembull të pandalshëm rikja. Për shembull, çfarë opinioni ke për rikën që ke parë nga afër? Një gocë që të ngacmon të dashurin, po që thotë kam shok, por nga ana tjetër në krevat, por nga ana tjetër shan partnerin e tij, kthej ande rrotullo, ktheu spërdridhu. Për Riken kam një lloj opinioni që kam ndodhur aty brenda dhe më pëlqen dhe shumë kur bëja mohabet me Riken, sepse është një nga ato personat që shkon në çdo pjesë të shtëpisë ku shef që ka biseda ose debate, thjesht futet, hedh ato që ka për të hedhur, ikën. Edhe jo, vjen prapë, shef deri diku që s'ka përfunduar, vjen prapë marri ku ka dal deri ku ka shkuar debati. Pastaj duket e zgjuar domethënë në këtë. Shumë e zgjuar për mënyrën se si ka trajtuar lojën e saj. Shumë Rikja ka hyrë me një lojë që është real edhe e përdor aty brenda, del nga aty brenda si loj. Nuk është e sajuar për shkak nga jashtë, sepse futet nëpër debate, duke e ditur gjendjen e debatit ose momentin e debatit ku është, jep një kunj edhe ikën. Mirë, Gabriele, tani që je ende në këto kushte të nxehta të sapo daljes tënde, kam përshtypjen që ke kërkesa për shumë gjëra, për formate ose nuk e di, për 1000 një dyer që patjetër që të hapen nga vëmendja, sepse jeta jote ndar mes Shqipërisë dhe Amerikës, ndoshta është peshëri ka bërë njerëzit edhe të harrojnë që je një personazh që ndoshta mund ta duash famën e të tjerë. Ke patur ndonjë kërkesë në një ofertë të lezetshme, të çuditshme, ku e diun, për të bërë aktor, këngëtar, për të kthyer fushës, për të kthyer paneleve, nuk e di diçka? Shumë vërtet kjo, për shumë rasti më konkret, më sugjeroi dikush për një këngë. Po në vërtet? Unë nuk e di tash se nga që kanë ardhur, kam, thënë drejtën, kam shumë oferta. Por vetë punëve që unë bëj, çdo gjë tjetër që tash do po mendoj është jetë diçka ekstra. Kështu që nuk është që jam i vendosur konkretisht për diçka. Kam shumë pjesa e showbizit ose të dalurit, domethënë të bësh pak i famshëm këtu, unë nuk është që unë kam qenë, kam njohje me të gjithë, po thjesht më ka pëlqyer ajo mënyra për të qenë pak underground. Më qendro pak këtu te kënga njerëz, se këto të tjerat i rregulluan. Te kënga rastisi isha me një studio të një miku tim atje, këtu në Tiranë, edhe duke dëgjuar një këngë që po bën tani në fund, e vërtet, më sugjeroi, ora tha me këtë Big Brother, i tha tash mos e mendoj shumë, tha, thjesht shivi gjërat nga jashtë, mendo atë që duhet kishe bërë aty, por që mos e vrit mendin, tha. Me që ti e tha, këtu te studio, tha, unë i kam ditur të këngë gati, tha, si e mendon, tha, në qofë se ke dëshirë, tha, mund t'i bësh të këngë, tha, dhe jesh shumë shumë mirë, tha. Ndë një thjesht balada po rap? Jo, thjesht ishin, mund të them të balada. Njëra mund t'ishtë edhe bashkëpunim, po që akoma jam i pa vendosë, po që do t'i marë parasysh gjitha. Bashkëpunim me ndonjë emër të afirmuar, apo?
shumë jam afirmuar, por nuk është kam dëshirë ta përmend atë. Thjesht nëse do bëhet jetë surprizë. Ah, po mirë, pse jo, mendoj, do ishte shumë bukur në fakt. Tani çfarë do thotë? E di pse do bëhesh zhurmë ti. Se do thonin gjithë u bën gjithë këngëtar. Doli edhe një këngëtar. Pikërisht kjo është ajo që më ka bërë pak kështu që ta mendoj. Thjesht do thonë njerëzit, "Okej, okay, bëri këtë pse unë mbahem për shkakun në rrethin që kam të afër." Mbahem për shumë gjëra që bën dhe këtë, bën dhe këtë, bën dhe këtë, po që dali dhe kjo pasaj atë do bëj bum fare, ah, se u bë dhe këngëtar të çik. U bë dhe këngëtar, nuk i ecik tej se vrau komën. Edhe tani do filloj do të ndej muzikës tash, kështu janë këta i bën gjithë. Po i hyra, do t'i tamam, nuk i hy kështu. Ashtu ë, po që e pas ke menduar. Deklarat këtu. I futë muzikës. Mirë. Gjithashtu daljet e çunave apo gocave simpatik nga formatet më dhenj si Biku, shoqërohen patjetër edhe me një lum mesazhesh, me një vëmendje të shtuar me. Si ke raportet me goca tani? Si janë mesazhet? Mesazhet kam pasur shumë mesazhe. Ëh. Dhe bileza e lash për në fund të pjesa e 14 shkurtit, që po pra thashun 14 shkurtit si do të thotë. Un single jam ato mesazhe tash i marrim parasysh dhe dëshojmë gjithë me radhë. Ëh, do vendosesh për 14, po kujdes mos na undan 4 pjesë se do na lodhesh. Ja, thjesht do menaxhoj mirë atë pjesën e mesazheve, dëshojmë, kështu që jam i lirë deri nda 13 jam i lirë të vendosim 14. Ai je tip romantik në përgjithësi? Se di, po Jori thonë që janë romantik, që si Jori që janë... Janë të dashur, janë zemër mirë. Është pak vështirë dhe sa të shprehen, po kur shprehen, mendoj se janë shumë romantik. Mirë. Tani, disa kriterë që të doje tek një vajzë, jo këtët 14-ës. Qik më tutje. Disa kriterë janë për shumë... Ose ato të mesajëve tani të mendojnë, të dinë që të shkruajnë. Po, unë jam një person që në radhë parë, me dikë dhe të arrija të dhe konfidencë, ta kem si... Mardhënjen shoqërore si shok të ngushtë. Ta ke si shok, si shoqe. Po, thjesht ato gjërat që janë që bëjnë krahasimin midis një shoku të ngushtë dhe partnerës, janë gjërat ato ekstra. Okej. Okay. Po të ketë një tip të fortë mendor sepse janë pak nga këto tipat ngacmues, jo në aspektin këtyre xheloze, kështu se këto nuk i shoh fare, po thjesht fani bullizues në një formë. Jam, po jam ngacmues në atë mënyrë ngacmore të çiftit. A mos mërzite domethënë. Sa? E themi para. Mirë, keni parasysh për gjithë ato që do shohin në video. Gabriele, shumë faleminderit që ishe me ne sonte. Faleminderit. Turojm shumë fat dhe suksese, edhe pse jot na sjellësh një balad. Po na bëj çefi. Herën e parë do dali këtu. Do patjetër, atëherë do ket lanço, ja me vitor, se lanço vin këngët e reja. Shumë faleminderit edhe një herë. Ndërkohë, institucioni financiar NOA feston 25 vite nga financimi i parë i saj më 1998, kur u themelua nga USAID. Një çrek shekulli aktivitet, një shifër trashëgimie, një kapitull konsolidimi, dëshira më e mirë, e të cilit janë 17,000 klientët aktiv sipërmarrës, fermer apo familjar që e kanë parë NOA si zgjidhje për financimet e tyre vetëm gjatë ditit 2023. Ky është një rekord vit pas viti që ka mundësuar një shtrirje të rrjetit të saj më 29 dek në çdo komunitet rural e urban në Shqipëri. Gëzuar Noa edhe shumë përvetor të tillë si ky. Gjithashtu nuk harroj të falenderoj kurrë Jean Kloan dhe Alisin, të cilët ma bëjnë gjithmonë më të thjesht programin. Jeni shumë të mirë, ju dua shumë. Kalofshi bukur, i dëgjohemi, rishihemi sërish nesër mbrëmje.